të bashkimit e Europian, Josef Borrell, dhe gjithashtu edhe me emisar në bashkimit e Europian për dialogu në Kosovë-Sërbi, Miroslav Lajçak. Këtë takim a e ka zhvilluar në margjinat të vërumit të Bratislavas. A e ma antë një posimin në retin social Twitter, ka thënë se në këtë takim ka dheksuar se dhunën dhe policisë këforit dhe gazetarve është papranushme. Si pas si rruga për para, është e rënjësur në demokraci, sundim të ligjit dhe zbatim të plot dhe të shpejt të marveshës bazë. Dhe kaj që përfacu e si rradi bashkimit e Europian Shrueti, se ka të nevojshme dhe përshkaldzimin urgentë të situatës dhe një zgjidje për mes dialogut për të rikthujur punës në zbatimin e marveshës arritur. Nërkoj emisari Europian Miroslav Lajçak do të uthoj për në Kishinjev të M dhe me presidentin e sërbisë Aleksandr Vujqish, mervesh jo zyrtarisht Radio Europa Lirë. Si pas këti mediumi, Lajçak do të shëndroj edhe në Prishtinë e Beograd gjatë ditve në vazhdim. Para këtij takimi, Kryeministri i Kosovës ishte edhe folës në forumin e Bratislavës. Ai deklarua për situatën që po mbizotron aktualisht në pjesën veriore të Republikës së Kosovës, ku ndër të tjera, trogoi edhe për një plan që mund të jetë një zgjidhje e pranueshme për Republikën e Kosovës. International community with a general consensus Bashkësia ndërkombëtare me konsensus të përgjithshëm ka pranuar procesin e zgjedhjeve dhe rezultatet e tij. Ka pranuar këta kryetarë që kanë bër betimin dhe si tash po i kontestojnë këta kryetar kur duan të hyjnë në një objekt që është zyrtar dhe publik. Nëse Bashkësia ndërkombëtare do të më thoshte mos bëj zgjedhje, se nuk ka rëthana, duhet të angazhohemi në negociata ose keni bër procesin e zgjedhjeve, por ky rezultat nuk është i duhur, ose i keni rezultatet, por mos bëni betimin, atëherë do të flesnim për politik tash politikisht po bëj atë çò po bëj jo nga opozita e fuqis, por nga mungesa e fuqis, pasi nuk kam fuqi për të bërë diçka tjetër. Prandaj nuk është e mundur për mua, pasi kam pas fuqin më parë dhe jo tash, pasi po marr veprime juridike në bazë të ligjit.